Krishniks Pahiu Kabdetain Gjëndjir Zbuluar Sa Liberation. Ish Kryeministri Berisha tregoi nëse kishte menduar të përgjigjej thirrjes së Ministrisë së Shëndetësisë për t'u bashkuar bluzave të bardha, duke qenë se para se të merrej me politikë, kishte ushtruar profesionin e mjekut për 20 vite. Berisha tha se nuk e kishte çuar në mendje këtë gjë, pasi nuk e konsideron veten një mjek 30 vite pasi nuk e ushtron më këtë profesion. Lidhur me këtë reagim të Berishës, kreu i Aleancës Kuqezi Krishniks Pahiu tha: Ish kryeministri i vendit e quan veten plak për profesionin e mjekut, por për politik qen ka i ri. Berisha sapo e quajti veten plak për të veshur bluzën e bardhë në spitale, por qen ka i ri për komishën e zezë në politik, shkruan Krishniks Pahiu.